Përshëndetje, unë jam Elsa Rabosht, nxënëse klasës 9B. Sot do të prezantoj punën projekt në informatik me temë satelitet, komunikimi satelitor. Punuan Elsa Rabosht, Blerta Hute, Ylseda Dëbroja, Eltion Kale. Komunikime satelitore në telekomunikime paraqesin përdorimin e satelitëve artificial për të ofruar linja komunikimi ndërmjet pjesëve të ndryshme në tokë. Sateliti për komunikim është një satelit artificial i tokës, i cili merr një sinjal komunikimi nga një stacion transmetues në tokë, e amplifikon dhe mundësisht e proceson, pastaj transmeton atë prapë në tokë, të cilën e pranon një ose më shumë stacione në tokë. Industria e komunikimeve komerciale satelitore ka fillimin në mesin e viteve 1960 dhe më pak se 50 vite ka përparuar nga një teknologji alternative në një teknologji kryesore të transmetimit. Historia e sateliteve. Ideja e një sateliti sinkron i cili do të ishte në gjendje të transmetojë informata për dhe nga tokë i atribuat Arthur C. Clarke, i cili në vitin 1945 në një publikim propozoi që një satelit në një lartësi prej 35786 km mbi sipërfaqen e tokës do të lëvizë me shpejtësinë e njëjtë rrotullimit të tokës, me këtë lartësi dhe me shpejtësinë e lëvizjes sateliti do të qëndronte në një vend të njëjtë mbi sipërfaqen e tokës. Teknologjia e cila do të verifikonte këtë koncept nuk u arriti deri në një dekadë më vonë me lançimin në vitin 1957 SPUNTNIK nga ISBRSS, sateliti i parë i SBA-ve i cili ofroi edhe komunikimin e parë me satelitet artificial ishte SCORE, i lançuar nga forcat ajrore në një orbit të ulët me 19 dhjetor 1958, i cili përdorte një magnetofon për të ruajtur dhe për të kthyer mesazhet të zërit. Pastaj NASA lançoi satelitet ECHO-1 dhe ECHO-2, të cilat kishin një diametër mbi 20 metra. NASA pastaj lançoi satelitet Telestar dhe Telestar 2 në vitin 1962 dhe në vitin 1963, respektivisht. Telestar transmetonte sinjale analoge FM me gjerësi brezi prej 50 MHz dhe operonte në frekuenca 6.4 GHz dhe 4.2 GHz. Si funksionon një satelit? Sateliti është një sistem komunikues i cili pranon sinjale nga toka dhe i ritransmeton ato sinjale prapë me anë të një transponderi, një marrës dhe transportuesi integruar. Komponentet kryesore të një sateliti janë antenat, transponderet, sistemi energjisë dhe sistemi i shtytjes. Satelitet operojnë në temperaturë ekstreme nga minus 150 gradë Celsius dhe në plus 150 gradë Celsius dhe mund të ekspozojnë radioaktiviteteve. Satelitet operojnë në tri orbita të ndryshme, orbita ullët toksore, orbita të mesme toksore dhe orbita gestionare. Komunikime satelitore përdojnë frekuenca për 1.50 GHz për të transmetuar dhe për të pranuar sinjale. Historia e sateliteve. Ideja e një sateliti sinkron do të ishte në gjendje të transmetojë informata dhe nga tokë i atribuohet Arthur C. Clarke, i cili në vitin 1945 në një publikim propozoi që një satelit në një lartësi për 35786 km mbi sipërfaqen e tokës do të lëvizte me shpejtësinë e njëjtë rrotullimit të tokës. Me këtë lartësi dhe me shpejtësinë e lëvizjes, sateliti do të qëndronte në një vend të njëjtë mbi sipërfaqen e tokës. Teknologjia e cila do të verifikonte këtë koncept nuk u arriti deri në një dekadë më vonë, me lançimin në vitin 1957 SPUNTNIK nga ISBRSS. Sateliti i parë i SBA-ve, i cili ofroi edhe komunikimin e parë me satelitet artificial, ishte SCORE, i lançuar nga forcat ajrore me një orbit të ulët me 19 dhjetor 1958, i cili përdorte një magnetofon për të ruajtur dhe për të kthyer mesazhet të zërit. Pastaj NASA lançoi satelitet ECHO-1 dhe ECHO-2, të cilat kishin një diametër mbi 20 metra. NASA pastaj lançoi satelitet Telestar dhe Telestar 2 në vitin 1962 dhe në vitin 1963, respektivisht. Telestar transmetonte sinjale analoge FM me gjerësi brezi prej 50 MHz dhe operonte në frekuenca 6.4 GHz dhe deri në 4.2 GHz. Orbita gestionare. Orbita gestionare është ajo orbite cila qëndron mbi një pikë fikse në tokë. Një satelit në një orbitë geostacionare ndodhet në një pozitë fikse ndaj një observatori në tokë. Sateliti i parë geostacionar i lançuar në orbit ishte SYNCOM-3 dhe u përdor për të transmetuar sinjale televizive për lojrat olimpike verore me 1964 nga Japonia në SBA. Rrotullimi i sateliteve.
telekomunikimet. Përfshin shërbimet si thirrje telefonike dhe shërbimet e ofruara për kompaninë telefonike, po ashtu edhe kompanive që ofrojnë rrjete wireless dhe mobile. Aplikimi më i rëndësishëm historik dhe i parë për komunikime satelitore ishte në satelitet ndërkontinental, të cilat janë në hapësirë telefonike distancave të mëdha. Rrjeti telefonik publik i fiksuar përforcon thirrje telefonike nga linja tokësore në stacionin e tokës, ku ju transmeton sateliteve geostacionar. Lidhja e tillë përshkruan në një rrugë analoge për mirësime në komunikimet kabllore të nëndesve përmes përdorimit të fibrave optike, shkaktuan disa rënje në përdorimin e sateliteve për telefoninë fikse në fund të shekullit 20. Komunikimet satelitore përdoren akoma sot në disa aplikime. Ka po ashtu regjione dhe në disa kontinente dhe disa shtete ku lidhjet telekomunikative janë të rralla ose nuk ekzistojnë, për shembull regionet e mëdha në Amerikën Jugore, Afrikën, Kanadën, Kinën, Rusinë dhe Australisë. Komunikime satelitore po ashtu sigurojnë lidhje në kufin e Antarktikut dhe Grenlandës. Vendet e tjera përdoren për satelitë telefonik pajisjen e det, një kthesë për spital, ushtri dhe rekreacion. Anijet në det shpesh përdoren satelitë telefonik dhe aeroplanet. Aplikimet ushtarake. Komunikime satelitore përdoren për aplikacionet të komunikimeve ushtarake si Global Command and Control Systems. Shembujt e sistemeve ushtarake që përdoren në komunikime satelitore janë MILSTAT, DSCS dhe LTSAT-KOM. Në Shtetet e Bashkuara, satelitet e NATO-s, satelitet e Mbretërisë së Bashkuara dhe satelitet e Bashkimit Sovjetik, India e ka lançuar satelitin e saj të parë të komunikimeve ushtarake GSAT-7. Transponderat e tij operojnë në UHF, EC dhe DKU. Tipikisht satelitet ushtarake operojnë në frekuenca UHF, SHF ose EHF. Qasjen dhe internetit. Pas viteve të 1960, teknologjia komunikimeve satelitore u përdor si kuptimi lidhjes së internetit me lidhjen e bazës së të dhënave. Kjo mund të jetë shumë e dobishme për përdoruesit të cilat banojnë në zonat e larkta dhe nuk mund të kenë qasjen në to ose të kenë mundësitë e larta të shërbimeve. Faleminderit.